Edhe Arlin Tandili, ish student i shkollës udhe e shkronjave, na tregon për vlerat e arsimimit këtu, që më pas hap dyert në universitete prestigjioze botërore. Atëherë unë pranë shkollës udhe e shkronjave përfundova certifikime etike CSE me rezultate shumë të larta, ku ne kemi bërë 9 provime, nga cilat 7 nota ishin IELTS, një A dhe një B. Dhe pasi mbrova këtë cikël studimesh, unë pata një lehtësi të jashtëzakonshme në aplikimin për arsimin e mesëm të lartë, pra në shkollën dhe në gjimnaz. E gjithë klasa jonë u pranua në kolegje internacionale të kurikulës IB me bursa që vëronin nga 75% deri në 100%. Dhe unë besoj që programi i GCSE se i ndërthurur me mënyrën e prekullueshme që ai trajtohet nga shkolla udhe e shkronjave, përbën një bazament të jashtëzakonisht shumë fort për gjitha hapat e tjera të jetës akademike të nxënësit. Qoftë kjo në arsimin e mesëm të lartë, qoftë dhe kjo në universitet. Gjithë klasa jonë, dhe po ashtu dhe brezat e mëparshëm, dhe pasi dyshim dhe brezat e tjerë që do vinë duke dalë nga shkolla udhe e shkronjave, kanë kapur tani më një rekord me pranimet në universitetet top listës botërore që janë kudo në botë, në Europë, në Kanada, në Shtetet e Bashkuara apo dhe në Mbretërinë e Bashkuar. Dhe unë besoj që investimi në shkollën udhe e shkronjave është në fakt një investim shumë strategjik, pasi ai hap nxënësit jashtëzakonisht shumë dyer dhe ai qëllimi final, qoftë nxënësit apo qoftë i prindrit, është që fëmia e tyre të vetëm vështirësi që të ketë në lidhje me jetën e tij akademike, në lidhje me karrierën e tij profesionale në të ardhmen, është se cila nga këto dyra i duhet zgjidhur. Shkolla udhe e shkronjave e arrin që t'i japë nxënësit formimin, dijet, vlerat dhe certifikimet e duhura për të arritur dhe të ketë mundësi të bëjë të zgjidhë secilin rrugë në të ardhmen e tij. Ku pritet ta shohim Arlindin në të ardhmen, në çfarë fushë? Unë ashtu si dhe shokët e mi, do t'i vazhdojmë studimet e larta jashtë vendit, në universitetet dhe top listës botërore, ku ne jemi shpërndarë tani në gjithë anët e globit, në SHBA, në Europë, në Kanada, në Mbretërinë e Bashkuar, dhe unë do t'i ndjek studimet e larta në degën e mjekësisë përgjithshme, pasi e kam patur shumë të thjeshtë dhe gjithashtu kam qenë shumë e pasionuar për këtë degë, për shkak të kulturës punës dhe për shkak të dijeve që na ka lidhur me shumë kujdes dhe përkushtim me shkollën e shkronjave.